i vazhdon prej dukurive negative që duhet eliminuar, nuk duhet me pas urrejtje ndaj besimtar. E as guxon mi urrejt musliman. Shpesher as mi njerëz që se din thot një mes janë musliman, ama shumë më të mirë se musliman. Kjo vërtet ka disa cilësi dhe disa vërtite që muslimant i kanë lanë, e qertë i kanë morë pëj musliman. Mirë po mos harro se muslimani ka besim në Allahun Azze o Gjell, dhe muslimani biftan Allahu si kanë gjitë. E dikush janë që i kanë gjitë biftan? Biftan i kanë gjitë ata që i kanë thonë Allahut ka gjallë, dhe ata që i kanë thonë në Allahut ka shoqe bashkëror. Pra atë me një polemik, një musliman me një prift, u ullën, u hapë polemik. Dhe ki muslimani e pyeti priftin dhe i tha, si e zot një prift, si ki e bashkëshortën dhe fëmijët. Ungrinën a tha, tha pse për në nëshmon prift, tha ti e din se këto smarto, asë që kanë fëmijë. Tha pse unë e nënçmova? Unë s'po shoh diçka që e kam nënçmu. Tha unë e pyeta si e, si e ke bashkëshortën dhe fëmijë? Tha po ti e din, sa i s'ka bashkëshortë dhe fëmijë? Tha prifti s'ka bashkëshortë dhe fëmijë? Tha s'ka. Tha mi thonë, do me thonë që i ka bashkëshortë dhe fëmijë, pra ata është morë. Tha po, tha ju Allahut pi thonë i ka bashkëshortë dhe fëmijë? Dhe s'po ju ven morë. Tha ju Allahut Azze wa Xhel, po i thonë, ka gru dhe fmi dhe s'po anë në nëshmim për Allah. Për këtë arsi musliman duen me u këthi dinit të atir që me qenë ndikuas pozitivit shëqrin dhe në kojshit të tyre. Se vëllah që të kojshit ton që i kena këtu kanë me na pyt ditën e gjikimit dhe me ka thon ju që e keni pas një din ma të mirë se to, ju që i kini pas për nga mërë që ju ka mësu qdo sen, pse ju me vepra e kini shumëtu dhe neve na kini pengu që i mos me qenë ju model i mirë, na dhe mu bon si ju me shpëtu bashkë me ju. Qka kemi thonë Allah? Ne jena penguas që si lom qertë me indinin Allah. Për qka këse? Ku që mësoj Evropës vjedhjen, hajnien, hilet? Ku që mësoj? Përvec se ata që cilët pretendojnë si janë musliman, sjellët si kanë të musliman. Pa ata shumica kër e pranojnë islamin, thojnë, hamdurillah, që e njoftëm islamin para se ti njoftëmi musliman. Kja në nëshmimi ma. Pa atë për nga meri Allah dhe na, për këta kemi zgjellë të flasmin këtëm. Të jetojmë si musliman, si që në ka hi, ka thonë për nga meri Allah, ka thonë, mos gjelozoni njën i qëtë, mos ureni njëni me qëtë, mos ja këni shpinën njëni qëtë. Qa këna mi thonë mërë për nga merit Allah, kurën një musliman e takojnë rrugja këta i shpinën, tha pseve ti dashte me shku në ato nuk theve kiton, tha qatë filonin së mbekshirë. Për nga merit Allah, porosit, dhura, prejonës Allah, ta zë vëgjër, mos gjelozoni, mos bani zilin daj muslimanve, mos i ureni muslimanve, mos ja këdheni shpinën muslimanve, jetoni si të jeni rëpë të Allah vlej. Kua vlas një lëk? Kua vlas një lëk i për Allah? Vëllak, mu pas qenë vërtet vlezër për Allah, s'mundet një problem 2, 3, 4, me të prish me vlavin ta. Po kjo Allah azze o gjelë të ban imtihan, qëtin s'pron këtë dënjo, me të provu dhe me të pa, se vërtet, a i do vlasnit të për Allah, apo i ki dash për dunjon, dhe se një ke realizu planet e tua, ke dështu në planin tën, e ki pas zemrën jo për Allah, pra të Allah o të ka shtis provim, edhe ke dal me gdan këtë dunjon, që dalin ditën e gjikimit, dëshmitar të Allah o të në tokë dhe dëshmojnë kundra te. Kaloj një gjenosë, pranë për nga merë të Allah, thanë s'ka o njeri më të mirë se ki, lumi ajë, ka qenë dhe ka qenë dhe ka qenë. Tha o gjebet, tha e ka meritu.
Pastaj kalun pran ati një gjenaze me një vdekur të keq. Tha mjeri taj, kanë liru, kanë nliru kojshi, kanë nliru antar të famin, kanë liru shoqri, kanë liru dhe kanë liru. Tha u Xhebet, e ka meritu. Omer ibn al-Khattab ishte pran për nga merit Allah. Tha ja Rasul Allah, tha njonin e përmenëm mirë, tha dhe ka meritu. Ditën e përmenëm ketë, tha e ka meritu. Qka kanë meritu? Tha ta që e përmenën mirë, tha e ka meritu gjennetin Allah. Ata që e përmenët keq, tha e ka meritu zjarëmin e gjennemit. Tha me laqet janë dëshmitart e Allah në qjel, e ju jeni dëshmitart e Allah në tuk. Pra, kur ti shofin cilësit e tu, kur shofin urejqen tonë, kur shofin dashnin tonë dhe i vetës tonë, njerës kanë me dëshmun kundra te.